Bilt, jo bilt, gjithçka tjetër, emra të futur dhe zakonisht ka ndodhur në prag fushatash elektorale, siç ndodhi edhe kapja e laboratorit kokainës. Atëherë ju duhet atyre gjitha këto që dëgjuam, tani këto nuk janë të reja më, do të tregon se është ajo thënia e famshme që çdo shtet ka mafjen e tij, në Shqipëri mafia ka shtetin e saj, sepse ata janë persona të gjithë përzier me politikën, flasin drejt për drejt me kryeministrin, flasin me deputetët. Pra ka një kriminalizim më të gjerë se sa pjesa që bët ju të hyrja që thonë disa gazetarë ose disa analist që shikon media ndërkombëtare, thonë çdo shtet në botë ka flirtu në një moment caktuar me mafjen. Po që tjetë kapur shteti totalisht si që po ndodhë me Shqiprin, nuk ndodhë, sepse Italia është një shtet i fuqishëm, është një shtet që mund të flirtojnë edhe mund të ketë ka masa parandaluse, pasaj kur ndahen rrugët me mafjen. Që është arsye vendimtare se është mafia në Shqipëri dhe se sa e kontrollon. Po pra, në parlamentin italian, në kongrese, nuk ka mafioz. Në Shqipëri është e faktuar që kemi pas deputetë që janë marrë me trafik drogrash. Kemi rastin e këtyre laboratorëve të kokainës që shëtisin. Unë nuk e dija kanë lidhje me personat veçantë, por shëtisin pas një deputeti, ku shkon, ai shkon edhe laboratori i kokainës, transferohet, ai shkon me detyrë politike në Elbasan, laboratori është atje, shkon me detyrë politike në Fier, laboratori është atje. Pra ka një kapje të shtetit dhe Srazimiri është politikan dhe atje do të çojnë emrin të Edi Rama, po është kriminalizuar gjithçka, është kriminalizuar policia dhe problemi më i madh që do ketë Shqipëria vitet e ardhshme, edhe nëse nuk ndryshon pushteti, edhe nëse ndryshon pushteti, është zhbërja e kriminalizimit të policisë. Jo pak ditë më parë na e pam se një rast banal, domethënë një polic shqiptar nga Lezhë, nuk e di nga Laçi ku ishte, kapet në Itali duke thy shtëpia, duke thy vila. Shefat e komisariateve, policët tek liçeni që merrnin para të rinjve, ka një frym në polici, një frym kriminale, domethënë nuk kjo është një problem që i tejkalon gjitha këto tani tha antimafia kështu apo tha një media tjetër ndërkombëtare. Domethënë ne kemi problem shumë të madh me shtetin ton. Është shumë e vështirë ta zhbësh këto tani sepse janë mësuar ata. Kanë të ardhura, kanë përfituar nga të ardhurat edhe Alba, ata vinë të pasur, vinë të fuqishëm, vetë ka thënë Gratteri. Vinë të pasur, vinë të fuqishëm. Tani të gjitha rastet që shkap droga, antimafia italiane ka qenë ajo që i ka sinjalizuar që e ka ngrit problemin. Avionin e drogës, për shembull, ne kemi pa kryeministrin në parlament që tallej e bën të kështu si i bën gjërat pejorative në rastet kur do t'i largojnë nga vetja. Unë mendoj që ky do jetë një problem shumë i madh për të ardhmen e Shqipërisë. Rasti i fundit tregon që 6 muaj para zgjedhjeve lokale reaktivizohen edhe njëherë këto problemet e kokainës edhe do të jetë një problem jashtëzakonisht shumë i madh. Sidomos për financimin e fushatave, do të mos harojmë që është një problem edhe me reagimet që neve na vijnë nga jashtë, sepse mos harrojmë ne kemi pas ministrin e brendshëm që ka shkuar, kjo është mafia. Ministri i brendshëm Joni ka shkuar deri në shtëpinë e bardhë, ndërkohë që këtu merrem me trafik droge. Me Habilajt, me këta që dëgjuam ne, Sajmir Tahiri, ka taku presidentin e Amerikës, atje pas një problem fare. Pra, dihen këto, po edhe aleatët, edhe ndërkombëtarët, në rast të caktuar mbyllin syt, në rast se kur nuk u intereson më, pasaj fillojnë e flasin, po kjo është problem shqiptar.